Kalon me sukses veting u drejtori Departamentit të Sigurisë Publike në Policinë e Shtetit Gjovalin Loka. Konfirmimin në detyrë të subjektit të vlerësimit Gjovalin Loka në funksion drejtori Departamentit të Sigurisë Publike në drejtorinë e përgjithshme të Policisë Shtetit. Por gjatë hetimeve, Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit zbuloi se numri 2 i policisë ka qenë pjesë e sigurimit të shtetit për 6 muaj në vitin 1991, fakti i cili nuk ishte deklaruar. Sipas komisionit, Loka ka qenë operativ i sigurimit të shtetit në Bica i të Kukësit. Një tjetër gjetje e Komisionit të Jashtëm të Vlerësimit është edhe fakti që Loka deri në vitin 1990 ka qenë student në Shkollën e Sigurimit të Shtetit. Por në përgjigjen e autoritetit të dosjeve thuhet se pavarësisht këtyre fakteve Gjovalin Loka nuk ka firmosur asnjë dokument gjatë kësaj periudhe. Në shpjegimet e tij përpara Komisionit të Jashtëm të Vlerësimit, numri 2 i policisë së shtetit i ka kërkuar që të mos diskriminohet për shkak të studimeve që ka kryer në atë kohë. Loka ka mohuar që të ketë dënuar, keq trajtuar apo rekrutuar persona për të qenë pjesë e sigurimit të shtetit, ndërsa ka theksuar se s'ka asnjë kontakt me bashkëpunëtorët e asaj kohe. Për Lokën ka pasur edhe një kallëzim, por çështja për të është pushuar nga prokuroria. Zyrtari i lartë i policisë së shtetit është përjashtuar nga uniforma blu në vitin 2013, por të rikthyer një vit më vonë me vendim gjykate. Ndërsa në testin psikologjik, Gjovalin Loka ka rezultuar se është i aftë dhe pas një problem.